Definitivisht. A je single, Soni? Unë, që pytje. Se këto njështë të tojnë shikus të festival, kong, ajo, performance, vazhdem, tap t'ja gjujta një. A je single? Po, ne, me vlajnë tim dole më rëmë. Unë, jam këshu, në shije shtrend. Ani, mirë është me qenë është. Plus që ti e di, pesim i qiku karrerën. Edhe gjatë singliteti. Singliteti. Po, gjatë, po jemi knaqë, vlajnë e kishe shumë pozitiv, shumë. Faleminderit. Kujt prej VIP-ave shqiptar të thonë që i ngjason? Unë, kujt i ngjasoj? Ato gjithë janë gjithë moshës time. Do të thosh kush më ngjason ato? Kush ngjason ti, po. Po se këto tash këto treja që kanë dalë edhe në 20 vjet mbrapa ti, si me karrierë, si me moshë. A me nënë që po të përngjohën dikush për këtëme qikave të reja? Në, se besoj. Problem. Unë nuk me ndojë. Kush? A, Sony PlayStation. Kjo Sony PlayStation, a? Fethë që. Unë e kësa ja bëjë Sonila, kërë ja shkika një Sonila. Problem është mi përngjohë Sonyt. Kjo ke një kompliment kështu për i Prishtinës. Se se është edhe Patrisi këtu dhe shi, a? Po, po. Ka shërë në qmi postaj, se do të qësë ndërhyu dhe. Edhe një pytje pak kështu, masi qenë ke single, që të si bendi se pidhën e nonës ja qi. E, kështë du të akishe bërdi, pëse se bërë? Këtë të kërkova, këtë të kërkova unë. E bërë? Bërë, do të abonë pasaj. Mirë. Këti du të mja asish nonën për me i rogë gitarës. A, vë ti të akishe dhe më para? Ej,